Muazzam. Bu bahçubra bir emeşku eme livru çatorna rofşit se peka bërse vokte ty ben livruat mu. Ku e gjithë dhe bëbom? Bashë sot që e mi lëth t'i këput me më thonë me shku me livru në ora, po ma bëbom. Por që ka punu vre birë t'i që e lëth ka qëmë? Bob, më përte edhe me fulle, bo, ngëm. Nuk lodhët njëre vështë të punu. Njëre lodhët edhe ma shumë atë të najtë. Më ka kuqit shpina të shkanëzare. E bre bje beq ma humën e imrin që kur ty ben jam o të sen me punu. Ani be, bob, ani, qëre, a bëjmë kështu? Fallo bje. Po shkete pas i gjemë? E pja lupi plogin se i joni ashtu kështu s'po bëjk, i ke shumë i të pacëpat. Ha? Po ti bre bob që 3 vjetë ka thonë peqoj e pecëkot e advirën plugi e se cëkot e kur që me konë si gjema ty bën të e pa plug kur. Ja, e me pas i gjemë, se kam sa ceftën me taj, di joni. Kur s'mi ka nalë edhe s'mi nalë, s'bëse që mi nalë sana. Ani, baba, ani, qushko. Me shku po, baba, po përtej. Ajs, a? Po e vëllohi, baba, i ka përse vokte, së në livrahesht, anë thohat. Ajs, nëse një kësë e kërim, a? Qu, baba, qu? Ajs. Bo, ngëm uni me, mos ma prekja s'tikin. Jo, s'ta prek, baba, heq më s'ki mara. Jo, baba, në sunk ma këto, heq se prek ato. E për që vallohë, e bëllë me për tjesë të shku, s'ko harë për kësër përme. Tjetë Hasan! Tu ma tjetë. Ka një kemë sikë shto apur? Vërëm zi, jem të shku të jetë pasi gjemi a morë plugin e thashtë talivrej që atarë. Për Hasan, ku e pas ka njetë me roshi, pe pos njetës. Po pëse po kesh, vërëm zi? Po që jysh mos me kesh, për Hasan. Kush e ka pos njetë me livruhe, më ati ka kry lovrat. Po thua? Po valohe. A po më gëllë mundi shka? Pol. Në pas njetë me shku në shpirë nisu, këshy pun tua e lem në halët më jemë. Haj! E, mare, gjallë, mare, gjallë. Baba si gjim! Hajde, hajde!
Po po, po thir Hasanin. Hajde Hasan, hajde. Hajde Hasan, mos u dal të dyrt. Se sjeja bangji. Sjeja bangji. Mirë, që sjeti Hasan. Mirë, Hasan. A mu i dole, a u lodha? A dhe që ka dole, Hasan. A jeni krejt mirë? Mirë, Hasan, mirë ka dole, zote, krejt jemi, shnash, jemi rahat, po... Unë... Fol, Hasan, lirisht. Hasan, jemi marë me ta marë plukin, më ishë madhon, se e këmë bon jetë me dole me livru. Mirë, Hasan, po... Deshta me të vetë, kur u nise me ardhë me marë plugun, atë qoj me lazimi a erë dhe vetë. Dhe e pasë gjemë të kalëzu drejtë. Babas nuk e erë hishë mirë që i erë dhe, po unë apet... e bona kryqyke dhe i erë dhe krynë vetë. Ani bre Hasan, pra, mere plugun e livroje orën. Qubë bre bire, hepja plugun. Hadi një mamë. Asan ditën e mirë u dha morë, selam i lazimit. Ditën e mirë, falemir shumë. Ditën e mirë e mofë. Sa i puna sa bopë kjo, pa qëfar punë? Thank you.